Incineratori i Tiranës mbetet kryefjala i shkryeministrit Sali Berisha. Në mbledhjen e kryesisë ai adresoi dhe njëherë akuzat ndaj kryetarit të Bashkisë së Tiranës, madje ai theksoi se ligji është shkelur së paku 3 herë. Si hije e zezë, Edi Ramën e ndjekin aferat e mëdha korruptive. Incineratorët, Porti Durrësit, e ndjekin lidhjet me bandat dhe krimin. Mbledhja e kryesisë vjen pas deklaratave në Seli me pretendimet për manipulimin e zgjedhjeve në 14 maj, por tashmë Selia Blut do të nisë analizën mbi këtë proces. Në farsën më shëmtuar zgjedhore në historinë e vendit, në procesin zgjedhor më të pabarabartë që Shqipëria kishte parë ndonjëherë nga viti 90 gjerë sot. Edi Rama, siç e dini, një armik i egër i opozitës dhe i lirisë, urdhëroi bandat e tij në gjykata KQZ të mos regjistrojnë partinë kryesore opozitare të vendit, të mos regjistrojnë kryetarin e zgjedhur me vullnet të lirë të koalicionit opozitar. Të japi zero financime forcës politike kryesore opozitare dhe të japë mbi 1 milion e 200.000 euro vegle së ti Brava Ali Basha. Mëteja i shtoj se raporti për mbrojtjen e votës do të dërgohet në institucionet ndërkombëtare dhe në çdo media vendase apo të huaj, ndërsa paralelisht ai u shpreh se do të ketë një aksion të përbashkët të opozitës.